patmirësisht infeksioni, është patmirësisht aeroporti ka qenë operacional, do të thotë ka qenë operim, dhe të gjitha procedurat e check-in-eve për nisjet në Tirana janë bërë manualisht në aeroportin e Tiranës, ka kompani të cilat nuk kanë pasur mundësi që ti operonin me check-in-et online, po janë bërë nëpërmjet procedurave manuale në aeroport. Kanë ngrënë pak më shumë kohë si formulë operimi, por ka qenë funksionale, nuk ka pasur po themi dëmë të mëdha në operimin e Tiranës. E drejtë, zoti Nako, duke qenë se jeni ekspert i IT-s dhe çdo gjë sot varet prej saj, a jemi të varur, a jemi në dispozicion të teknologjisë të cilët nuk e kontrollojmë dot? Më falë se e ke nisur pak emisionin shtrëmbër me atë lajmin, nuk ka sulm kibernetik. Mm-hmm. Se të merruat botën me këto sulmet kibernetike, hakerat. Nuk është fare ashtu, nuk e di kush e ka shkruar atë lajmin, se ti kam idenje a i që e transmiton, po nuk ka një sulm kibernetik botëror. Që t'jeni të qetë dhe të flini qik më... Atër, ju lutem në thoni që parë ndodhi. Falemderit që ma korrigjua. Që të korrigjonin qik veten, a i është një sistem që ka shkaktuar një problem nga momenti kur ka bërë një update. Nuk e dija e thash qartë këtë gjenë. Uh-huh. Më të gjua? Po, pa tjetër. Në momenti kur ka çdo herë update, ky këtë rast, duket se kompania që është kontraktore Microsoftit, e cila shërben për sigurinë e sistemeve në cloud, ka bërë një update të radhës, siç bën me qindra mijë update që nuk i shikon askush çdo ditë. Ky update duket se shkaktuar një problem i cili nuk duhet të kishte hyrë në radhën e updateve të live-it, pra nuk duhet të kishte dalë live. Dhe çka ka ndodhur është që janë thyer masat e kontrollit të quality assurance që quajmë ne garantuesi cilësisë, e cila ka bërë që ky update ose patch, zakonisht mund ta kesh dëgjuar, ka dalë dhe ka shkaktuar këtë problemin. Nga ky moment që ka dalë ky patchi, ne na është kthyer ajo që po ta keni vënë në mediat botërore që quhet ekrani blu i vdekjes, do më thënë the black death screen. Mm-hmm. Është kur Windows i krashon, kur sistemi operativ i Windows i prishet. Kjo ka ndodhur në të gjithë botën. Ka krashuar sistemi operativ. Dhe kjo ka ndodhur sidomos në gjithë sistemet që kanë qenë live dhe kanë bërë update-in, jo në ato kompani që nuk e kanë bërë update-in me kontrol. Sepse mund kishin fjellur shumica e telekomeve, një pjesë e madhe gjërave spitalet që janë në qikë më të kontroluara, bankat, ushtria, qeveria, këto nuk janë afektuar. Sepse ky update-i nuk është bërë i me njëhershëm. Zakonisht, para se të bëhet një update-i tillë i pa kontroluar që ka shkaktuar probleme, është një server e cili e mban këtë update-in kryesor, e teston një herë dhe pastaj ajo jep shokëve të tjerë. Ajo që ka ndodhur në botë është që përgjithsisht ato sistemet që kanë qenë shumë shpejt për ta bërë update-in, që kanë qenë zakonisht shikoj këtu aeroportet, po më habit se një pjesë e aeroporteve të mëdha janë Linux. Në Shtetet e Bashkuara për shembull nuk ka afektuar aq, po Europën e ka dërmuar fare. Këto kanë qenë aeroportet të cilët e kanë mbajtur sistemin operativ në Windows. Edhe ato rikthehen nëse ti ke një backup të shpejt dhe kthehen atë të momentit para se të ndodhte patchi. Pra momentin që ti para se ta pije atë kokrën që të bëri keq, ke një kopje të sistemit e cila vendoset në atë edhe rikthehet sistemi ashtu siç ka qenë.